Zot Merkoçi, a është thyrje vendimit të gjykatës së posaçme vajtja e Ballukut në kryeministri, kur është ajo është dhe zëvendës kryeministre, se pezullimi nga detyra nënkupton dhe mos vajtje në zyrë? Tjetër që është thyrje vendim, po ta marrim si vendim, është thyrje vendimi i gjykatës, për në momentin që atë pezullon ti s'ke më drejt futesh në zyrë, patjetër, është një thyrje po ta marrësh si vendim. Por problemi është se si do ta interpretosh këtë vendim. Interpretimi është a ka forcë gjykata e posaçme të marrë një vendim pezullimi pa marrë masë tjetër sigurie? Në këtu është gjithë problemi. Dhe unë prandaj thash, ata kanë lujt me këtë vendim. Për mua, GJKKO-ja ose SPAK-u që ka kërku, ka lujt me këtë vendim. Unë them se ka lujt për të matë edhe një herë, për t'i bërë testin Ramës në atë, a është ky vërtet i Zotit ta shkarkoj këtë njeri, apo është i pa Zot për ta shkarkuar këtë njeri, në saj të lidhjes të klaneve të ndryshme që janë brenda mes njëri tjetrit, domethënë. Kjo është e gjitha. Por, po ta marrë si vendim pastaj, nëse gjykata vendos dënohesh kaq ose pezullohesh nga detyra, më thash masë e sigurisë, se merr vetë gjykata një masë të tillë për sa kohë është çështja në gjykim, këtu s'kemi çështje në gjykim, këtu është çështja në hetim. Dhe SPAK-u nuk ka pse ta bëj pezullim, SPAK-u bën arrestim, ose arrest shtëpie, ose arrest me burg, ose detyrim paraqitje, ë? Gjëra të tilla nuk i ka. Ose vetë SPAK-u pastaj i kërkon largimin nga detyra. Dhe mund t'ja kërkoj kryeministrit. Por jo vendim pezullimi. Pezullimi është pak si çuditshëm, domethënë, nuk lehtë për dyshuar shumë gjëra, dhe unë prandaj ngul këmbë tek ajo pjesë. Këtij i është dhënë, si me thënë, shansi që ta provojmë edhe një herë këtë. A është e vërtetë kjo apo s'është e vërtetë kjo që ky nuk ka forcë për ta shkarkuar Belinda Ballukun? Do luajmë me interpretimin që do i bëjnë vendimin gjykatës. Zoti Merkoçi, nëse gjykata mund të pezullojë nga detyra zëvendës kryeministren, që në shumë raste mund të jetë kryeministre, pra mund të kryejë gjitha funksionet e kryeministrit përpos krijimit të qeverisë, pra shkarkimin dhe emërimin e ministrave. A mund të shkojë gjykata e posaçme deri atje sa të pezullojë edhe kryeministrin nga detyra nëse ka një rast në hetim? Jo, ky dëgjoj, zakonisht pezullimet nga detyra jepen kur merret çështja në gjykim. E kupton, në këtë lloj rasti nuk ka, edhe prandaj thash që edhe gjykata ka marrë atë thikën me dy prese, si do ta interpretosh pezullimin. Se ka marrë pezullim po për çfarë? Pezullim që mos shkojmë punë, pse? Nëse ka për të marrë një masë sigurie, duhet të merrte masë sigurie arrest shtëpie. Edhe mbyllesh hesapi. Ajo, jo pa qëllim ju thash, që është test që i bëhet Ramës. Dhe këtu tashmë ata i kanë fut një pezullim. Domethënë, marrin pasaportë dhe pezullim. Marrin e pasaportët se ata e justifikojnë me rastin Berisha. Pezullimi nuk ka rast pezullimi, që ti mos shkosh në punë. Nuk të detyron gjykata që ti mos shkosh, nuk ka emëruar gjykata. Dhe nuk ka ndonjë ankim nga kryeministri që të ka çu një ankim në gjykatë, dhe gjykata paraprakisht merr masë sigurie pezullim nga puna. Pezullim nga detyra për aq kohë sa trajtohet çështja, e kupton, derisa të marrë vendim ajo. Këtu, prandaj thash, është lujt, është lujt, këtu është lujt. Edhe këtu unë gjykoj që ka dorë FBI-ja në këtë lloj loje. Domethënë që i është lënë topin derë Ramës prap, me që ky s'po vepronte, atëherë ata bën një hap tjetër kur i dërguan këtë lloj vendimi, pezullim nga detyra, nuk ka. Nuk shkon kjo. Por problemi është se ata e luajnë lojën, sepse kjo, unë nuk kam thënë që SPAK-u tashmë, duke qenë se është në unison dhe në bashkëpunim të plot me FBI-n amerikane, normal që luhet edhe politika e Amerikës këtu, nuk diskutohet. Interesat e Amerikës ku janë? Janë tek droga, ke korrupsioni, ke pastrimi i parave, po kush i ka bërë? Gjithë qeveria i ka bërë, se kush do i bëjë tjetër? Kështu që këta tashmë janë duke e goditur Ramën në këtë lloj forme. Ndoshta këta nuk po e kuptojnë mënyrën e goditjes. Mënyra e goditjes është pastrimi i fushës. Pastaj ta lën, kur është ajo shprehja, ta lën topin derë edhe merr gjuhë, thotë tash. Je i zoti, bëje. Në këto dhe këtu tash ky ka ngel, në këtë lloj pike ka ngel. Kjo është pika më nevralgjike që do të tregoj dhe jo pa qëllim thash, Rama nuk ka fuqi për ta shkarku Belindën për arsye që i din ata vetë të dy palët. Thash qysh në emrimin e Belindës nuk ka qenë për tu vënë zëvendës kryeministër, u vendos. Tashmë për ta heqë ai nuk ka fuqi për ta heqë. Tash thash, e gjithë biseda që mund bëhet aty, bëhet bisedë se si do interpretohet dhe Ulsi Manja është sjell aty për të bërë interpretimin e vendimit, e këtij vendimi. Pra, ka drejt gjykata ta pezulloj një zëvendës kryeministre? Apo s'ka drejt? Apo deri ku shkon kjo? Se nuk kam marrë një mas tjetër, përveç të pasaportës edhe kësaj. Paktën ato që ka thënë media, që është deklaru. Nuk kam marrë një mas tjetër. Këto janë masat. Po a ka të drejtë? Kjo gjykata me këtë vendim i ka thënë Ramës i shkarkohet në një farë mënyre. Po ta marrim drejt për drejt politikisht. I ka thënë merre, shkarkohet është. A do ta shkarkoj ky? Unë them se ky s'do guxoj ta bëj këtë veprim. Dhe tash prandaj janë në orë të zgjatur aty dhe do shohim. Ai mund dali dhe me atë idenë që prit zbardhet vendimin, se ta lexojmë vendimin, ça na thot vendimi, pse e ka bërë këtë pezullime tjera e tjera, e kupton? Por do të shohim. Por gjithë loja është, unë nuk e shoh ke Belinda, domethënë, të keqen e kësaj se sa e shoh te Rama. Lëvizjet që do bëjë Rama, karshi Belindës, a do jetë i zoti ta bëj, apo nuk do jetë? Apo do vazhdoj prap me këtë lloj teorie, a, si që bëri me Erionin, a, që në gjoja kërkoi atë shkarkimin, pastaj doli vendimi gjykatës, tha jo, ta tash gjykatat na i kthejmë punë, na i bëj, këtë tallavin që bën ai, e kupton, gjithmonë. Bëjmë vetëm tallavi këta, njëri me tjetrin. E, në këtë tallavi tash i kanë ngelur, i kanë ngel në dorë tashmë në 26 e Ramës. Tash do shoh si do ta luaj. Por gjithmonë thash, ai vet personalisht Belinda Balluku nuk e shkarkon dot. Të shohim si do ta interpretojnë tashmë. Apo do ta fuzi tek vendimi i shkarkimit, do fuzi dhe pezullimin. Do ta ketë gjoja si armë mbrojtje. Të shohim si do ta bëj. Por pezullim nga gjykata mund të ketë në këtë lloj forme, pa një masë tjetër sigurie. Vetëm me heqjen e pasaportës ishte tepër normale, hiqet pasaporta dhe kaq, pezullimin e ka ministri, ky kryeministri. Shkarkimin them nga detyra. Sepse nuk plotëson kushtin bazë, nesër do ketë një takim, një mbledhje në vende të ndryshme, ë, në botës dhe kjo nuk mund të shkojë sepse ka pasaportën e bllokuar, plus i ka një akuzë se është e pandehur në unë ja u thash që kur iku në Itali, që thash si është e mundur që Meloni pranon të uli në tavolinë një person i cili është e pandehur, jo e akuzuar, por është e pandehur nga gjykata, nga prokuroria e Shqipërisë është e pandehur me një akuzë korrupsioni, kjo si pranon ta uli në tavolinë, po atë që tha ai Meloni është populiste, i intereson ato të fitoj ato pikët e veta, se s'kishte bë vaki ndonjëherë që dy qeveri të dy vendeve të ndryshme që s'kan buxhete të përbashkëta të bëjnë mbledhje dhe të marrin vendime, çfarë vendimesh. Ai thjesht ka firmos disa vendime që janë kundër Shqipërisë dhe atë që ka firmos syrin e kaltër për t'ia çu ujin Puljas, jo, nuk diskutohet. Sa do heci, do zoti nuk hecin. Zoti Merkoçi, disa media kanë raportuar se ka pasur tensione mes Ballukut dhe kryeministrit Rama, madje kanë shkuar deri aty sa kanë aluduar që kanë pasur dhe ngritje fjalësh mes njëri tjetrit. Sa besoni se qëndrojnë këto të vërteta apo thjesht janë, po themi, lajme mediash dhe pa, po themi, burime të sigurta? Atë që ju thash pak më parë, që gazetarët tanë çuditërisht apo analistët nuk e kanë marrë ndonjëherë në kontekstin e përgjithshëm dhe të dalin të paktën kur unë ju deklarova që Rama nuk e Nuk ka fuqi ta heqi. Askush nuk e mori këtë që ta shihte dhe të thoshte pse, kush është arsyeja. Unë ju them që Rama nuk e ka, vërtet nuk e ka forcën për ta heq. Jo pa qëllim thash, nëse do ta hiqte Rama vet Belinda Ballukun, do plaste lufta rrugës, domethënë. Unë e kam deklaruar këtë dhe i qëndroj besnik kësaj çka kam thënë. Kështu që këta në aty brenda se çfarë ndodh, nuk e di asnjëri, por të jeni të bindur që aty brenda edhe Ulsi Manjën që e ka thirrë thjesht për dëshmitar të situatës që ndodhet apo për të gjetë një rrugë zgjidhje të mesme për të bërë atë kalimin e butë, themi, të situatës, sepse ai e di shumë mirë që e para herë që nuk flet dot në telefon asnjëri as tjetri dhe e kanë në mënyrë kategorike, se e din që përgjohen. Por ai konflikti nuk është ndërmjet Ramës dhe Belindës. Unë ju kam thënë gjithmonë, mos e shihni Belindën si Belind, thjesht si Belind. Ka një konflikt të brendshëm ndërmjet klaneve të tyre, nuk është çështja e Belindës. Unë kam thënë që Rama nuk e ka pas në program futjen e Belindës si zëvendës kryeministre dhe ministre në këtë kabinet. Por çuditërisht ditën e fundit Rama me një urdhër apo me një kërcënim apo me një nuk di se si, por Rama arriti ta fusi përsëri në kabinetin e tij dhe ta vë dhe zëvendës kryeministre dhe ministre të energjetikës e çfarë është kjo. Kështu që këtu unë gjykoj më tepër që ata nuk kanë grindje për sa i përket raporteve mes tyre. I gjithë momenti tashmë është se si do ta kalojnë situatën, si do ta bëjnë, domethënë, këtë lloj situate. Kështu që jam në dilemën, prandaj thash, jam në dilemën e kësaj që Rama mund të bëjë dhe atë interpretimin që thotë gjykata ka vendosur pezullimin, po për ta shkarkuar nuk e shkarkoj. Këto le të vazhdojnë si zëvendës kryeministre, po është e pezulluar. Pra mos vej zëvendës kryeministër tjetër. Shohim tash se si do ecë situata, por që është një nuk di si ta quaj, një konflikt nuk e quaj dot, sepse nuk kanë konflikt brenda. Konflikti mes dy grupeve është zgjidhur me vendosjen e Belinda Ballukut në postin e zëvendës kryeministres. Pastaj shkarkimi i Belindës do hapi konflikte, po deri në këtë moment janë në rregull. Tash duhet të gjejnë atë gjuhën e përbashkët, pra ne kanë orë që rrinë aty, se duhet të gjejnë atë gjuhën e përbashkët për të bërë atë moment. Tash ja do pranoj Belinda të japi dorëheqjen, gjë që Belinda nuk e pranon kurrë. Po se si do ta sajojnë apo ky do marri në shqyrtim vendimin e gjykatës dhe nesër të dalë të thotë zbardh dhe vendimi i gjykatës, pastaj të shohim çka ka thënë, si ka thënë, ta interpretojmë, ta bëjmë, nuk e di se si do shkoj. Por gjithmonë këto janë testet që Amerika i ka bërë Ramës, për këtë të jeni sigurt. Amerika i ka bërë test Ramës me Belinda Ballukun për veprimet, për forcën dhe për lidhjet që kanë klanet brenda Partisë Socialiste. Kjo është e sigurt, që testi i Amerikës vazhdon. Dhe deri në përfundimin që unë kam thënë që deri në fund të vitit do zgjidhet kjo histori, se nuk mund të shkojë më Shqipëria në këtë lloj derexheje. Kur ai ka shpall luftë Sorosit në Amerikë, patjetër që çerdhes të Sorosit në Europë, që është Shqipëria, patjetër do t'i shpallë luftë dhe do ta shkatërroj totalisht, nuk unë e kam bindje këtë. Sepse besoj që vetë Trumpi nuk pranon që të marrë dhe të hedhin gjithë to para, të bëjnë gjithë to para. Nuk besoj, edhe një herë, nuk besoj që Trumpi do të pranojë që të hedhi parat e Amerikës në Shqipëri për të mbajtur qoftë FBI-n apo dhe DEA-n amerikane. Në të njëjtën kohë mos harroni se ishte një qeveri e mbyllur për një muaj e sa, ishte e mbyllur kur ai ishin shkarkuar gjithë punonjësit dhe çuditërisht vetëm FBI-a dhe DEA amerikane në Shqipëri nuk lëvizin nga vendi. Kështu që ai ka atë programin kundër Sorosit dhe sidomos kjo javë që e ka shpallur dhe java kundër komunizmit, them se do të ketë lëvizje shumë të fuqishme për sa i përket Ramës. Rama. Për mua, politikisht, unë e kam thënë, politikisht është i vdekur. Rreth 5 orë që akoma vazhdojnë të jenë në mbledhje ose në takim Rama, Balluku dhe Ulsi Manja. Çfarë mendoni se do sjell ky takim, ky zhvillim? Apo mos ndoshta ka mund të çohet ndonjë masë tjetër më ekstreme ndaj Ballukut në Kuvend, kur janë mbledhur edhe Ulsi Manja, i cili është dhe kreu i Komisionit të Ligjeve. Pra mund të ketë ashpërsim të masës ndaj Ballukut? Masën e Ballukut nuk e ashpërson as Kuvendi, as partia, as qeveria. Masën e asaj e bën vetëm gjykata dhe Spaku, me kërkesë Spaku dhe bën gjykata, pastaj nuk ka, nëse Belinda nuk e bindet atyre urdhrave të Spakut, patjetër që kalojmë në një masë tjetër sigurie më të madhe. Prandaj tash që është ai momenti për të provuar Rama, tashmë Rama do ta shkarkoj apo do ta lejë në mënyrë pezull Belinda Ballukun. Nëse do ta lejë pezull, të jeni bindur që pastaj Spaku do marrë një vendim tjetër për t'i dhënë një arrest shtëpia, nuk di se si. Mund ça masë sigurie tjetër do t'i japi. Do t'ja shtoj, domethënë, masën e sigurisë, duke i kërkuar Kuvendit pastaj leje për masë tjetër sigurie. Po deri në këtë moment është me atë masën e sigurisë, themi vetëm me heqjen e pasaportës, ai rasti i parë që ishte i Berishës kur i mori pasaportën edhe i bëri detyrim paraqitje, nuk u zbatua dhe ai e rriti masën e sigurisë ku e çoi arrestin në shtëpi. E njëjta gjë do ndodhi edhe me Belindën nëse nuk do i bindet këtyre, por vetë Rama apo Kuvendi nuk e merr dot. Rama dhe të vetmin vendim që ka sonte, që po unë ja u them prap edhe ngul këmbë, ka vetëm vendimin e shkarkimit të Belinda Ballukut. Dhe ky është momenti më final i Ramës për të treguar tashmë që është në atë pozicion apo ajo që unë e kam deklaruar që ky nuk e firmos kurrë shkarkimin e Belinda Ballukut. Nuk ka forcë për ta firmosur. Apo kërkohet një marrëveshje mes palëve, apo ça po ndodh aty brenda, unë nuk e di se nuk jam aty, por zgjatja kaq shumë e orëve të tëra tregon qartasi që Rama nuk e ka të forcën për të marrë vendim për shkarkimin e Belindës. Unë gjykoja që Spaku do merrte një vendim, qoftë arrest shtëpie apo detyrim paraqitje apo nuk di, po jo vetëm me pasaportën, apo edhe me pezullimin. Kjo loja e Spakut me pezullim është pak me thik me dy presa për Ramën. Pra ai thot pezullim nga pozicioni i detyrës se mund të prishi provat dhe njërën tjetrën, por nga ana tjetër nuk ka marrë ndonjë vendim nga Kuvendi, ndonjë leje të themi nga Kuvendi për të marrë një masë tjetër sigurie. Dhe kështu që këtu tash është ajo dilema e Ramës, prandaj është thirrë edhe Ulsi Manja unë thash për të bërë interpretimin e këtij vendimi, si do ta interpretojnë në opinionin publik të paktën, si do ta interpretojnë, se vetë s'kan çfarë interpretojnë ata, vetë janë rregull. Ata nuk e shkarkon atë dhe kaq. Por si do ta justifikoj, si do të dalin në opinion publik për të bërë këtë lloj veprimi. Tash do shohim se si do eci, por ndënja ka gjatë në këtë lloj momenti, domethënë tregon hapur që Rama nuk e ka më atë, jo nuk e ka më, po vërteton çdo orë, vërteton atë që Rama nuk ka fuqi për ta shkarkuar Belinda Ballukun. Sa do të mundohet, Rama nuk e ka atë fuqi, vetëm me dakordsinë e Belinda Ballukut. Belinda Balluku vet nuk bie dakord, kuptohet se ka grupin e vet edhe nuk mund të marrë vendime në kokë vet. Por nuk e bën dot dhe Rama nuk është i aftë ta shkarkoj. Tash i do shohim si do ecë. Por gjithmonë them se do luajnë me vendimin e gjykatës. Rama besoni që do e shkarkoj Ballukun? Pra, është një vendim që s'ka nga shkon, është i detyruar për ta bërë një gjë të tillë? Duke u nisur nga deklaratat edhe e vetë Ballukut, të cilat ishin deklarata motamo, ju thash, janë deklarata motamo të Veliajt, besoj se Balluku do rri stand-by, domethënë nuk do reagoj fare, do t'ja lej tashmë, prandaj u bë 4 orë që rrinë në zyrë, do ja lej Ramës në dorë tani të vendosi. Çfarë do vendosi Rama? Balluku vetë nuk jep dorëheqjen, kjo është e sigurt një herë. Vetë, ajo edhe pse mori masë sigurie, domethënë pezullim nga detyra dhe mos daljen jashtë shtetit, pasaportën, heqjen e pasaportës, ajo përsëri vazhdon që t'ia lejë Ramës në dorë tani. Rama, unë kam thënë që Rama nuk e ka forcën për ta shkarkuar Belinda Ballukun. Dhe po të ishte për ta shkarkuar, do e shkarkonte ditën e parë, por ajo që është kryesorja tashmë ai ka një motiv, themi, për ta shkarkuar, por sa i zoti do jetë, sa forcë do ketë, a do marrë përsipër Rama tash shkarkimin e Belinda Ballukut. Ju them me sinqeritet këtë fjalë, kur ju them që a do ta marrë përsipër Rama shkarkimin e Belindës, se do ishte ndryshe, ndërse SPAK-u do të ose gjykata do kërkonte, domethënë, detyrim paraqitje ose arrest, më e sakta do ishte arrest në shtëpi për Belinda Ballukun. Por me sa duket, thash, duke qenë se SPAK-u është në koordinim plot me FBI-n amerikane dhe duhet të kuptojmë edhe atë politikën e Amerikës e cili ka ndaj Ramës, se Ramën totalisht e ka të bllokuar si Amerika apo si administratë e Trumpit apo vetë Trumpi e ka të bllokuar Rama. Rama në Amerikë është non grata, unë kam thënë, për sa kohë është munduar të infiltroj nëpër anale të ndryshme, qoftë edhe me marrëveshjen që bëri me izraelitët, pikërisht vetëm për të infiltruar në ambasadën amerikane, për gjetë një mik në komitet, i them unë, se kam një mik në komitet dhe të ma rregulloj këtë punë. Por duke qenë se një nga krahu djathtë, themi më mirë, krahu djathtë i Trumpit, Suzi është një nga personat e cilët i ka bërë barrierë që ditën e parë Ramës, dhe ajo është barriera më e fortë të cilën Rama nuk e kalon dot. Kështu që jemi në atë momentin tash se vetë ky do ta marrë përsipër për ta shkarkuar apo do të justifikohet me atë pjesën që është e pezulluar, nuk është e dënuar, nuk është e shkarkuar, nuk është bërë, ë? Do të shohim, po unë prap dyshoj shumë që Rama mund ta bëjë lëvizje. Për Ramën është ngarkesë shumë e madhe shkarkimi i Belinda Ballukut. Ndoshta të tjerët e shohin pak në atë prizmin, sepse duke qenë se ikën Belinda Balluku, Rama do mbaj goditje, më the, thash, nuk është kjo, është thjesht do ta shohim pak nga pikpamja e politikës e cila Amerika i është futur themi me themel çështjes shqiptare për të vetmen arsye sepse Shqipëria ka 35 vjet që bën politikën e Sorosit dhe Sorosin e ka shpallur organizat terroriste tashmë, as kriminale, jo, se ja hoqi dhe kriminalen, e quajti organizat terroriste. Dhe po të shohësh gjithë lëvizjet që janë bërë, qoftë ai miku i Ramës i cili kapet nga Sinaloa, si pjesë e Sinaloas dhe bëhet non grata në Amerikë, tash i vjen, domethënë, vjen masa sigurisë shumë e dobët për një zëvendës kryeministër që ka bërë gjithë ato, po ta marrësh në këtë pikpamje, por unë e lidh edhe me atë pjesën se u bë brenda 2 javëve, domethënë vjen zëvendës sekretari i shtetit, vjen dy herë në Shqipëri dhe dy herë takon SPAK-un kryesisht, ministrin e Brendshme dhe ministrin e Drejtësisë, çfarë do të thotë që ka një politikë tjetër. Pra, Amerika është shumë e interesuar duket për sa i përket Shqipërisë në tërësi dhe në veçanti të vetë Ramës, pasi ashtu siç e kam deklaruar, Rama është caktuar nga Kabala dhe nga Sorosi për të qenë përfaqësuesi i tyre në Ballkan apo dhe në Europë. Dhe këtu lidhen ato telat pastaj që Rama ka me të majtët e Europës, të cilët i sjellin falënderime, i sjellin lëvdata, janë të gjithë të majtët e Europës që pak a shumë po të them, po ta shohësh nga pikpamja tjetër, duket sikur i nënshtrohen Ramës në të gjitha ato çfarë thonë, mundohen ta lavdrojnë, janë kthyer si puna e këtyre militantëve të partive tona që mundohen t'i rrinë sa më afër kryetarit, ta lavdrojnë kryetarin, t'i ngrejnë lavde, t'i bëjnë lavde. Qoftë edhe për ato hapjet e kapitujve që bën, e kupton, në të njëjtën situatë që po ta shohësh Shqipërinë realisht, domethënë është turp për vetë ata, jo për Shqipërinë, por është turp për ata që hapën kapitujt në këtë lloj forme. Megjithatë thash, ata e bëjnë për t'i bërë qefin komandantit të tyre, të themi. Dhe në këtë kontekst tash do shifet Rama është në vëzhgim për të parë, do ta bëj këtë lloj lëvizje dhe si do ta argumentoj Rama tashmë shkarkimin, nëse do marrë guximin për ta shkarkuar Belinda Ballukun. Apo do ta marrë stand by, e auto një është e pezulluar dhe gjykata vetëm ka bërë pezullimin, nuk ka nevojë, se mund të jetë, thot, për një muaj, për 2 muaj, nuk e di se sa mund të zgjasë ky pezullim, thot, dhe mund ta mbaj akoma, nuk e di. A do t'i bindet vendimit asaj gjykate? Po them se nëse Rama nuk do të bëjë lëvizje, do të detyrohet pastaj, do të detyrohet prapë SPAK-u të marrë një masë tjetër sigurie për sa i përket Belinda Ballukut. Zoti Merkoçi, ç'ne Ulsi Manja ju bashkua këtij takimi, pra për çfarë është thirrur, mos ndoshta do zëvendësoj Belinda Ballukun? Mos harroni se në të gjithë to aferat edhe në të gjithë to enkroçatet e Sky që kanë dalë, emri Ulsi Manjës dhe emri i gjithë tyre janë aty, nuk diskutohet. Por ajo që është më kryesorja është që Rama tashmë e ka kuptuar edhe ato lobimet që janë brenda Partisë Socialiste, goditjet që do marri edhe nga vetë Partia Socialiste, ato çarjet që do fillojnë tashmë aty brenda Partisë Socialiste, kështu që Rama mundohet të thithi rreth vetes tash ato njerëz të cilët ai ka besim. Çështja është a ka besim. Mos harroni se Ulsi Manja ka dosje në SPAK, është dosja akoma, është dosja 834, sa është ajo e Dibrës, por gjithmonë është ajo pjesa e lidhjes së ngushtë që Ulsi Manja ka me prokurorët e çështjes, lidhje krahinore gjithmonë, dhe ndoshta kërkon të bëjë ndonjë lëvizje tjetër për të marrë interpretimet, për të bërë se si mund ta kalojmë, pasi Ulsi Manja ka qenë edhe ministri i drejtësisë dhe për të interpretuar, domethënë, këtë pezullimin e kësaj. Por kurse nuk besoj se do të bëj atë gafën, inshallah e bën, por nuk besoj të bëj atë gafën që të vendosi Ulsi Manja zëvendës kryeministër. Ai zëvendës kryeministër duhet të vendosi një njeri i cili duhet të jetë anonim, një njeri që nuk di ose pastaj do vendosi një, themi, kok turku në atë shprehjen popullore. Një njeri që e di shumë mirë që do përfundojë në burg dhe do pranojë të jetë në atë post, sepse ja u bë i dyti zëvendës kryeministër që largohet apo merren të pandehur. Kështu që nuk e besoj kurrsesi, unë më tepër besoj atë që Ulsi Manja është atje thjesht për të bërë interpretimin e këtij vendimi që ka marrë gjykata GJKKO-ja, domethënë gjykata e antikorrupsionit. Të shohim. Po qenia ka gjatë, orë, 4 orë e ca, në zyrë të Ramës, tregon se ka një konflikt të brendshëm aty dhe unë prap dyshoj tek ajo që Rama mund dali me atë shkarkimin e tij të famshëm, me atë vendimin e famshëm për ta shkarkuar. Nuk di se si do eci, por unë kam thënë, nëse Rama do ta shkarkonte Belinda Ballukun vet, tashmë ka gjetë një klauzolë si do ta interpretoj, por nëse do e shkarkonte vet, do priste lufta rrugës, nuk e diskutoja fare këtë. Dhe prandaj qëndroj asaj besnik, asaj thënies që Belinda nuk e jep dorëheqjen dhe Rama nuk është i zoti ta shkarkoj, nuk ka fuqi për ta shkarkuar. Po të shohim se kush është lidhja pastaj e udhëtimit Belindës, që ishte për 24 orë, sikur me qenë të shku në Durrës, Belinda shkoi vjen në Amerikë, nuk dihet, nuk dihet. Unë kam thënë edhe atë tjetrën, që në të gjitha veprimet që ka bërë Belinda, unë dyshoj shumë, kam dyshimet e mia, domethënë që Belinda mund të jetë bërë edhe bashkëpunëtore e drejtësisë. Edhe kjo është një nga opsionet, biles them se është opsioni më i afërt. Për sa i përket Belindës në raport me SPAK-un, deklarata që ajo tha që unë nuk do flas kurrë asnjë fjalë për SPAK-un kundra SPAK-ut, them se mund të ketë kalu dhe në bashkëpunëtorët e drejtësisë. Kështu që të shohim se si do reagojnë tash. Zoti Merkoçi, ç'ne ky ndryshim kaq i madh që nga dita e djeshme kur ajo foli në parlament dhe ditën e sotme merret ky vendim nga gjykata e posaçme. Çfarë ndryshoi brenda 24 orëve? Ndryshoi ajo për t'i mbyll gojën gjithë këtyre, qoftë këta parapolitikët që dalin edhe flasin kot më kot, që nuk di të bëjnë një herë një analizë, nuk di të shohin situatën, po merren vetëm me llafe, ë? Nuk di të bëjnë një opsion, nuk di të japin një alternativë, nuk di të ngajnë një kauzë, po vetëm fjalë, fjalë, fjalë boshe dhe pasi ndodh gjëja fillojnë edhe flasin. Kjo tregoi që qoftë Rama, qoftë Rama vetë, do me thënë, nuk e ka në dorë më SPAK-un, nuk di Rama se çfarë ndodh në SPAK. Absolutisht nuk di absolutisht asgjë. Rama nuk di gjë se çfarë ndodh në SPAK. Rama e ka pas dikur SPAK-un, ka pas njerëzit e vet, ka pas mundësi për të ashtu, por kjo goditje që u bë sot nga SPAK-u, pra dalja e këtij vendimi në mënyrë të rrufeshme dhe çuditërisht pas fjalimit që mbajtën në kuvend, me atë kashillikun e Belindës apo me atë inferioritetin e Ramës që u mundua të kalote ato biseda, do me thënë, ashtu si që është mundu gjithmonë t'i kaloja ai me sarkazma, me batutën, me këtë, por t'jeni të bindur se ai nuk dite absolutisht asgjë që Belinda sot do merrte një masë sigurie. Dhe kjo tregoi edhe një herë që Rama nuk është më ajo, unë jam kam thënë, Rama nuk është më ai Rama i parë që mund të bënte ndonjë veprim karshi SPAK-ut. Dhe kjo, po ta veni re, u duk qysh në rikthimin e FBI-s në SPAK. Se momenti që iku të gjithë u gëzuan këta dhe triumfuan të gjithë dhe quajtën fitore të madhe. Në atë kohë Rama ka bërë atë deklaratën e famshme që SPAK-un, do me thënë, drejtësinë e kemi bërë ne, unë e kam bërë, nuk e kanë bërë amerikanët. Dhe kur u kthym pastaj nga mbrapa filloi dhe e zbuti, filloi ta kthej ashtu siç është munduar gjithmonë ta kthejë dhe ta zbusi Rama këtë marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo me vetë Trumpin. Ne jemi dëshmitar që ky ka bërë deklarata të çuditshme, deri në fyese, deri në ofenduese karshi presidentit Trump dhe pastaj është munduar t'i lëpi gjithë ato çka ka thënë, çka ka bërë. Atë që bëri në Angli, që filloi të bënte atë sarkazmin, atë talljen në Angli dhe anglezët iu përgjigjën me një vendim për kthimin e 700 familjeve shqiptare për t'i kthyer në Shqipëri. Pra, përdorin atë mënyrën tjetër diplomatike ata, jo atë mënyrën e drejtë për drejtë. Kështu që edhe Amerika ka këtë lloj forme. Unë ju kam thënë që po luhet një lojë që po i hiqen kollonat e shtëpisë dhe pastaj kur hiqen kollonat normal që tavani bie vet poshtë, nuk ke nevojë të ashtu. Por do shohim se ka dosja McGonigal që është në Amerikë, dhe po i mblidhen të gjitha bashkë, unë jo pa qëllim pa ta thënë që Rama duhet ta zgjedhë, do ta bëjë burgun në Shqipëri apo në Amerikë, ta zgjedhë ku doj. Unë jam i bindur që ai brenda këtij viti duhet të shkojë drejt Amerikës për të vajtë para drejtësisë amerikane për të dhënë të gjithë shpjegimet e duhura. Dhe ajo pastaj që bën prap përshtypje ishte, thash, ardhja për së dyti e zëvendës sekretari i shtetit, që ky i vuri dhe si që i vuri dhe i emër, ky e quajti të Mark Fleming, nuk e di se si e quajti, i futi një emër kështu tallës ky. Dhe ardhja e tij dhe çuditërisht mas 2 ditësh del vendimi i gjykatës për Belinda Ballukun. Kështu që prandaj them që Rama nuk e ka më në dorë atë ndikimin në SPAK, ashtu siç nuk kanë në dorë edhe këta gazetarë që dalin për çdo lloj gjëje, nxjerrin çdo lloj materiali nga SPAK-u, gjoja nga SPAK-u apo siç nxorën edhe këto mesazhet, gjoja komunikimet e Belindës. Dhe çuditërisht nuk nxorën asnjë komunikim Belindës me Ramën apo nuk nxjerrin absolutisht asnjë komunikim për sa i përket dosjes McGonigal që ndodhet në SPAK. Pra janë shumë çështje të cilat janë sensitive, janë të prekshme për njerëzit, njerëzit i dinë, por çuditërisht mediat dhe gazetarët heshtin në këtë pikën kulmore. Edhe kur e godasin Belindën, e godasin Belinda për tunelin, Belinda për tunelin dhe absolutisht nuk guxojnë të shkojnë më tepër se sa kaq. Në frika, nuk e di se ku qëndron në gjithë ajo forcë që i ndalon këto të deklarojnë dhe të thonë. Pavarësisht se sot apo nesër do fillojnë të flasin diçka më shumë ndoshta, po prap nuk e prekin dot Belindën aty ku duhet prek. Aty ku duhet prek nuk e prekin dot, sepse nuk e kanë atë forcën, edhe këta vetë si gazetarë nuk e kanë atë forcën për ta bërë. Janë merren vetëm thjesht me llafallogji dhe në këtë llafallogji pastaj bëhet ajo tymnaja e madhe dhe do shohim tash se çfarë do ndodhi. Sepse edhe kur Belinda doli nga SPAK-u, mos harroni, kemi qenë bashkë, më duket, mos gabofsha, kur thash që Belinda ka vajt tek Rama për pas SPAK-ut, nga ora 6-7 vajti te Rama, ndenji një gjysore dhe u largu. Dhe Rama nuk arriti ta shkarkonte. Kështu që e njëjta situatë është edhe sot. Unë them ka një konflikt aty brenda, të cilën Rama nuk e nga i cili Rama ka frikë dhe nuk e shkarkon, nuk di, kam një ndjesi që nuk ka për ta marrë këtë vendim, ose edhe po e mori do ta justifikoj, të jeni bindur që do ta justifikoj gjithmonë me vendimin e gjykatës. Jo se Rama vet, si Ram, e shkarkon sepse është e tillë, i ka dalë kjo apo i ka dalë ajo. Dhe mos harrojmë që në të gjitha aferat që është Belinda dhe që përfolet për Belindën, të jeni të sigurt janë gjitha të Ramës, janë gjitha sepse Rama nuk mund të dali më tashmë dhe të thotë që Belindën nuk e dija, nuk e bëja, sepse në të gjitha vendet ka qenë vetë ai. Dhe një nga ajo që do t'i haj kokën keq, qoftë Ramës apo kujtdo tjetër këtu, do t'i haj portin Durrësit.